afru na, besoj që është një mundësi shumë e mirë, e inshallah na vazhdojmë edhe me mundësi tjera për financimin e shtëpive edhe këto. Për ndryshe unë i bëj thirrje, kushdo që atë ka nevojë për këto mobilet, me shku me pa showroomet. Ku munden me i mu informu Ajo ose është me në Çaglavicë, për Çaglavicë, tash firmën s'po përmend se s'di a guxoj me përmend, po është një mobileri e madhe, tash është një showroom shumë i madh. Kemi marrë, po më ne kur e kemi financuar, kemi financuar një showroom të vogël, tash është një showroom shumë i madh, ka zgjedhje shumë lloja, ata tash të i kryjnë këtë punë, po dorën zemër ata djem që kanë punuar aty kanë menaxhuar shumë mirë, se na kena tent, kena pas tentime me disa firma me punu, po me këta na ka ecë më mirë. A din se kemi pas bashkëpunime ndryshme, na, po me do punojnë vetë më pak, njerëz janë tillë, do punojnë më shumë, do punojnë më pak. Po me këto, kjo është story e suksesit në bankimin islam. Po, po. Shumë shumë mundësi e mirë. Shpresoj që, do me thonë, qështu keni më arrit, jo për ne një farë forme, me na kriju kushte që me u lehtësu disa procese, procedura që për ne gjithmonë kanë qenë vështirësi, sidomos në periudhën e pas luftës. Se para luftës besoj